Shoqëria dispozicion të gjithë nxënësve edhe sot përmes formës online, kemi vendosur gjithashtu të reduktojmë tutje punën që maturantët do të bëjnë para provimit të maturës. Nga data 4 maj, duke filluar fillimisht me mësim nga shtëpia dhe pastaj kalim në shkollë datën 18 maj, puna me maturantët do të fokusohet në provimet e maturës shtetërore. Drejtorët e shkollave, duke filluar nga sot, do të hartojnë programet për secilën shkollë të mesme që të mundsojnë këtë përqendrim të nxënësve në lëndët e këtij provimi të rëndësishëm. Provimet e maturës nuk do të përfshijnë temat e zhvilluara në kushte shtëpie, pra janë të ndërtuara mbi bazën e koncepteve të zhvilluara në klasën e 10, 11, si dhe klasën e 12 gjatë kohës sa kemi qenë në shkollë. Së bashku me partnerin ton Akademi.al, me mbështetje edhe të UNICEF, kemi xhiruar qindra video me zgjidhje detyrash në matematikë dhe shkenca, të cilat do t'i publikojmë në gjitha kanalet tona, duke përfshirë edhe radiotelevizionin shqiptar. Kjo është një përgjigje ndaj një kërkese të vazhdueshme të maturantëve që të ketë sa më shumë detyra, ushtrime që mund t'i ushtrojnë para se të futen në provimin e maturës. Provimet do të realizohen mes datave 8 dhe 18 qershor, duke zbatuar rregulla strikte jo vetëm për të ruajtur shëndetin e nxënësve, por edhe integritetin e provimit. Kemi vendosur të bëjmë lehtësira në përmbajtjen e provimit, por do të kemi zero tolerancë për kopimin. Rregulloria maturës që kërkon nga nxënësit të mos vinë me telefon në provim dhe kërkon nga administratorët që të administrojnë për pikri provimin maturës, do të zbatohet në mënyrë strikte. Si përmbyllje e pjesës që i takon maturantëve, jemi të bindur se kthimi maturantëve në shkollë dhe mbajtja e provimit të maturës janë të domosdoshme, që nxënësit të mund të mbyllin në mënyrë të denjë ciklin e arsimit para universitar dhe që gara për universitet jetë sa më e drejtë mes tyre. Nxënësit e tjerë nga klasat e 1 deri në 10 do të vijojnë mësimin nga shtëpia deri me datë 29 maj 2020. Pra, transmitimi në radiotelevizionin shqiptar dhe komunikimi online me mësuesve dhe nxënësve do të vijojë deri me këtë datë. Vlerësimet përfundimtare do të mbyllen 2 javët e para të qershorit nga mësuesit në përshkolla ku dhe i kanë regjistrat.